Përshëndetje, unë jam Arlin Disa, do t'jemi bashkë në Special Report këtu në ABC News. Do t'a njësim e njerë edicionin informativ me një lajmë të fundit. Një vatër zjari është lokalizuar në Dropull, në fshatin Frashtan. Për këtë do të shkojtë anej në një komunikim të drejt për drejt me gazetarin ABC News, Elidon Berberi. Elidon, përshëndes atër, qëfar mund të na thuash në lidhje me këtë vatër zjari që është pikasur, besoj, dhe ka vënë autoritetet në televizija, apo jo? Është një nga zona që gjithmonë ka qenë problematike, të paktën sa i takon qarkut të Gjirokastrës, sa i takon vatrave të zjarit, të cilat edhe gjatë viteve të kaluara kanë qenë prezente në këtë zonë. Por fatëm mirë, nga informacionet që janë marrë deri tani nga autoritetet, të cilat kanë bërë ndërhyrje në këtë zonë, ai vetëm lemi mirë është që të paktën jashtë territorit ku janë të përfshirë banesat, plakët e zjarit janë neutralizuar, kjo falë ndërhyrjes nga ajri me helikopter që ka bërë faktën deri në këtë moment që unë jam i pozicionuar 3-4 shuare zjarri nga ajri, pavarësisht edhe asaj që është ndërhyrë nga toka ku janë të mobilizuar të paktën 5 reparte zjarr pikëse. Nuk dihet ende se kush ka qenë shkaku i zjarrit apo shkaktari që mund të vendosur këtë vatër zjarri, por situata të paktën deri në ato momente pak më parë ka qenë mjaft e vështirë dhe e degraduar për shkak të terrenit mjaft të lartë malore, duke patur pavarësisht edhe në favor të saj era flakët e zjarrit ka janë drejtuar drejt banesave, po që falë ndërhyrjes në kohë. Të paktën deri në këtë moment mund të themi që situata është e normalizua nga forçat e zjarrfikësve të Gjirokastrës edhe të bashkisë Dropull, pavarësisht edhe në këtë moment helikopteri është ende në ajër. Ka qenë helikopteri i ardhur nga Ministria e Ndrojtjes edhe sigurisht edhe forçat e Ministrisë, forçat e armatosurat të cilat janë Gjirokastrës që operojnë, ndërkohë që shojmë që ende zjarrfikset janë duke u ngjitur drejt të fshatit Frashtan, i cili edhe vitin e kaluar ka qenë një zonë nga më problematikat në këtë zonë, jo vetëm të Gjirokastrës, po si më tepër në Dropull. Elidon, falenderoj për këtë raportim. Fredi Beleri i kërkon gjykatës administrative pezullimin e dekretit të presidentit Bajram Begaj për shpallin e zgjedhjeve në Himar në 4 gusht. Në padin depozituar, thuhet se dekreti kreut të shtetit është në kundërshtim me kushtetutën, kodin zgjedhor, si dhe kodin e procedurave administrative. Alfred Beleri kërkon nga gjykata administrative Tiranës të pezulloj dekretin e presidentit Bajram Begaj për shpallën e zgjedhjeve për bashkinë e Himarës. Beleri, që fitoi zgjedhjet lokale për të drejtuar këtë bashki, ka kundërshtuar vendimin dhe ka kërkuar nga gjykata administrative pezullimin e zbatimit të dekretit presidencial deri në marrjen e një vendimi përfundimtar. Sipas Belerit, dekreti kreu të shtetit është në kundërshtim me kushtetutën, kodin zgjedhor, si dhe kodin e procedurave administrative. Më pesë korrik, presidenti Begaj dekretoi 4 gushtin si datë për zgjedhjet e reja në Himar. Vendimi erdhi pasi Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi heqjen e mandatit të Belerit si kryebashkiak i Himarës, pas dënimit të tij me vendim të formës së prerë me 2 vite burg për akuzën e korrupsionit në zgjedhje. Bashkia momentalisht drejtohet nga kryetari komanduar Alçile Bollano, ndërsa më herët këtë detyrë e ka mbajtur Jorgo Goro, edhe ai arrestuar me urdhër të spakt, por me akuzën e shpërdorimit të detyrës. Po kështu, nëpërmjet avokatëve mbrojtës, Beleri kërkon leje drejtorisë së përgjithshme të burgjeve që të marrë pjesë fizikisht në datat 15 deri në 20 korrik në mbledhjen e parë të Parlamentit Evropian. Vangjel Tavo do të jetë kandidati i Partisë Socialiste për zgjedhjet e pjesëshme të 4 gushtit për kreun e Bashkisë së Himarës. Kryesocialisti Rama mblodhi sot kryesinë e partisë për të zyrtarizuar emrin e kandidatit të kësaj force politike, ndërkohë nga kampi tjetër në Selim Blu, nuk dihet ende se kush do të jetë rivali përballë Tavos. Kryesia Socialiste vendosi dhe mbajtjen e kongresit zgjedhor të partisë më 27 korrik. Pa humbur kohë dhe pas surprizë, Partia Socialiste vendosi këtë të hënë emrin e kandidatit që do shkojë drejt garës për Bashkinë e Himarës më 4 gusht. Emri u zyrtarizua pas një mbledhje të kryesisë Selis Ros,
që nuk zgjati më shumë se 25 minuta dhe u deklarua nga numri 2 i PS-s, Blendi Klose. Vendosëm në bazë propozimeve që vinë nga Bashkia e Imarës për kandidaturën e Vangjel Tavo si kandidat i Partisë Socialiste. Vangjel Tavo ish deputeti i LSI-s e për një kohë të shkurtër dhe ministër i shëndetësisë, nuk e fsheu që prej kur u emërua prefekti i Vlorës në mars se mund të shkonte drejt bashkisë, dhe socialistët mendojnë se ai është një rinj i sprovuar me betejë elektorale. Figura Vangjel Tavo vjen si një figurë e cila është një figurë e njohur politike, njohet si asaj zone, asaj në krajinë, dhe pashu vjen nga një disa betejë elektorale, gare elektorale, cilat e kam përgatitur atë për që një kandidaturë shumë e përshtatshme dhe për pashtu një kandidaturë përfaqësuese atij komuniteti. Dërsa Partia Socialiste po shkon në qarë drejt 4 gushtit, Partia Demokratike në ndrejtimin e Sali Berishës nuk po duket se po bën ndonjë hap. Këtë buri me pranselis blu e sqarojnë me faktin që Bashkin Himar sërish ja kanë lënë kreu të PBDN-s Vangjel Dule për të vendosur. Sikundër për 14 majnë, Vangjel Dule ka në dorë emrin e kandidatit, ndërsa i vetmi emër që ka qarkulluar deri më tani është djali Fredi Belerit, Petro Beleri. Afatet janë të ngushta dhe shpejt pritet të vendoset nëse do të jetë i biri i Belerit, apo opozita do të shkojë me një emër tjetër për të shtuar vetes një bashkim më tepër, nga ato pak që arriti të fitojë më 14 maj të vitit të shkuar. Partia Socialiste mbyllë vetë me reformën zgjedhore pa dakordësi me opozitën dhe dorëzon në kuvend draftin e përgatitur prej saj. Në kodin zgjedhor, sipas tij, bën dy ndryshime, i pari për Hersin, i cili hap rrugën më shumë kandidatëve që të mund ta thyen atë dhe të hyjnë në parlament, ndërsa për votën e emigrantëve socialistët propozojnë që regjistrimi i zgjedhësve dhe votimi jashtë vendit të administrohet nga Komisionin Qendror i Zgjedhjeve. Në mungesë të konsensusit për një reformë elektorale të përbashkët, Partia Socialiste, si që paralajmërua javën e shkuar, çoi në parlament një draft të sajnë. Drafti socialistëve prek vetëm dy elementë të ligjit që vinë edhe si reflektim i dy vendimeve të gjykatës kushtetuese, për Hersin dhe votën e emigrantëve. Sipas këtij propozimi të ri për Hersin, socialistët i kanë hapur rrugën një numri më të madh kandidatësh që mund të thyen Hersin. Ndërsa në zgjedhjet e 2021-shit mesatarja numerike e Hersit ishte rreth 10.000 vota, në ndryshimet e propozuara ky herës nuk tej kalon më shumë se 7.000 vota. Në fillim përfitojnë mandat kandidatët që kanë marrë një numër votash përepëlqyese më të madh se Hersi ndarjes së mandateve. Hersi ndarjes së mandateve është numri që del nga pjesëtimi i numrit të votave të subjektit zgjedhor me numrin e mandateve të fituara nga subjekti përkatës. Si pas nenit 162 të këti kodi dhe pjestuar me 1.5. Në gjdo rast, Hersi ndarjes së mandateve nuk mund të jetë më shumë se 7.000 vota. Në rast se Hersi ndarjes së mandateve që përfituhet nga pjestimi si më lartë, është një numër me mbetje dhjetore, si Herës merret numri plot më i afërt. Në zgjedhjet e 2021-shit, ishin 17 deputet që arritën të thyen Hersin dhe të futen në parlament, pavarësisht vendit të disa prej tyre të pasigurt në listë. Ndërkohë për votën e diasporës, Partia Socialiste ka propozuar disa ndryshime. PS-ja propozon që regjistrimi i zgjedhësve jashtë vendit dhe votimi të organizohet dhe administrohet i gjithë nga KQZ. Numri atyre që do të mund të votojnë do të jenë vetëm emigrantët që kanë një adresë të deklaruar. Zgjedhësi që është me vend banim jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë dhe që dëshiron të ushtrojë të drejtën e votës për zgjedhjet e radhës për kuvendin, duhet të regjistruhet në listën e zgjedhësve jashtë vendit. Emigrantët që do të shprehin vullnetin për të votuar, do të marrin me post materialet e votimit, duke i lënë në dorë KQZ-s të vendos, nëse do të kryhet nga posta shqiptare apo ndërkombëtare, si që ka kërkuar opozita. Komisioni i Qendror i Zgjedhjeve dërgon në përmjet shërbimit postar fletët e votimit dhe çdo material tjetër zgjedhor dhe informativ, në adresën e deklaruar të vendbanimit të zgjedhësit, sipas listës së zgjedhësve për votimin jashtë. Fleta e votimit është e njëjtë me fletën e votimit që përdoret brenda territorit të Republikës së Shqipërisë. Socialistëve për ta miratuar këtë draft nuk u duhen më shumë se 2 vota të opozitarëve, nëse llogaritet edhe vota pro e 4 deputetëve të PDJ-s dhe 3 të PSD-s. Nëse nuk do të arrihet tek 84 votat, atëhere, vota e emigrantëve nuk do të mundsohet as në 2025-ën, ndërsa për Hersin do të duhet të vendos vetë KQZ-ja,
nëse do e zeroj atë, apo do të përdoret një formul tjetër të përllogaritjes së mandateve, ose do t'i ja lërë në dorë subjekteve garuese për të vendosur secila për listën e saj. Kreu i Spakut konfirmon se në prokurorinë e posaçme nuk ka asnjë kallëzim nga Gazmend Bardhi për dosjen Xhibraka. Altin Dumani ju përgjigj gazetarëve gjatë një takimi me ta që ka zhvilluar sot edhe për hetimet e Spakut për dosjen e 21 janarit, duke thënë se procedimi penal do të regjistrohet në këtë prokurori sapo të mbërrin dokumentat siç vendosi gjykata e lartë. Në prokurorinë e posaçme nuk ka asnjë kallëzim të depozituar nga ana e deputetit të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi në lidhje me dosjen Xhibraka. Në një takim me gazetarët, drejtuesi SPAK Altin Dumani konfirmoi se në drejtim të institucionit që ai drejton nuk ka asnjë kallëzim, ndryshe nga sa pretendon publikisht deputeti demokrat. Ndërsa pas bardhjes së vendimit të gjykatës së lartë që urdhëroi nisjen e hetimeve për dosjen 21 janari, Dumani tha se SPAK do të regjistrojë procedimin penal sa po të mbrinë të gjitha dokumentat nga gjykata e lartë. E referuar këtij vendimi që u zbardh 3 ditë më parë, kërkohet nisja e hetimeve mbi rolin që kanë patur drejtuesit më të lashtë shtetëror të kohës për vrasjen e 4 qytetarëve, mes të cilëve ai ish kryeministri Sali Berisha, ish ministri të brendshëm Lulëzim Basha dhe ish drejtuesi të Gardës së Republikës Andrea Prendi. Familjarët e viktimave i kanë kërkuar prokurorisë të jetojë si urdhërues dhe organizator të vrasjes së të afërmëve të tyre. Nga ana tjetër, Dumani nuk preferoi të bëjë komente në lidhje me deklaratat e ish presidentit Ilir Meta apo hetimeve që po zhvillohen në drejtim të Metës dhe kryemadhit, duke i konsideruar ato si sekret hetimor. Kreu i SPAK pranoi se një problem mbeten çështjet e ekstradimit me autoritetet e Emirateve të Bashkuara. Deri më tani prokuroria ka kërkuar ekstradimin e 7 personave, mes të cilëve dhe Durim Bamit, por nuk ka ende një vendim nëse do të vinë në vendin ton për t'u përballur me drejtësinë. Për këtë do të flas tani me juristën Brisida Gjikondi, e cila më bashkon në studio. Mirëseerdhe Brisida. Mirëseerdhe gjithë. Në fakt e rikonfirmon dhe vetë Dumani, është thënë shumë herë edhe nga kolegët tanë nëpër edicionet informative që nuk ka nga zoti Bardhi kallëzim për dosjen Xhibraka. Pra duhet edhe një, le të themi, notarizim në thonjza nga vetë zoti Dumani për këtë. Kur e thot vetë titullari institucionit, nuk kam nevojë për asnjë koment të zotit Bardhi. Shija që të mbetit është shumë e shumtuar, sepse politika shqiptare është mësuar që jo vetëm të sulmoj tek njerëzit e afërt familjar, por të bëj dhe gjyqin, të bëj prokurorin, të bëj show. Ne kemi parë dhe zotin Bardhi gjëja s'ku shkonte me dosje në SPAK, edhe pastaj mbante dhe deklarata. Ndërkohë, titullari më i lartë i këti institucioni e mohon që të ketë një kallëzim nga Bardhi për vllajën e kryeministit të Shqipërisë. E ri them që është shumë e shumtuar që kjo lloj opozite mendon të mos shkëputet nga berishizmi dhe të vazhdojë të bëjë të njëjtën gjë që ka bërë Berisha, që gjithmonë më është marrë me linçimin e familjeve. Nuk dua të hy çështjes së Xhibrakës, si një çështje që është hetuar. Si jurist e them që sa herë ka duan të sulmojnë një personazh të caktuar të politikës shqiptare, domos kryeministrin, përpiqen ta godasin tek familjarët e tij. Kjo e sot më ia vërtetoi edhe një herë se sa e shëmtuar dhe sa bosh është. Biles ai denoncim gjoja pse u do kallëzim u bë pikërisht kur u bë dokumentari famshëm Keraj 3. Dhe gjoja ishte në një hap sepse një nga pjesët e dokumentarit, pjesa e parë e tij fliste pikërisht për vllajën e kryeministit dhe duke që ku ishte furnizuar me atë lloj materiali të pavërtet. Do mbi edhe dokumentari i Raj Treshit si shra edhe hipokrizia e Bardhit i cili përpiqet gjëja të jetë agresive dhe sikur gjoja gjithmonë çdo gjë e shoqëron me procedim serioz, por ndërkohë sot vetëm me dy fjalë tregoj që ka bërë një bluf të shëmtuar. Dumani zhvilloi një bisedë me gazetarët sot pa kamera, pra e ka kthyer në një farë rutine dhe konfirmoi se do të nisë procedimet penale sapo të mbrit dosja nga gjykata e lartë për 21 janarin. Të parët besoj që shigjetohen në këtë dosje janë Berisha dhe Basha apo jo. Pra si do të ecet në aspektin atyre se çfarë dikton ligji? Tani gjykata e lartë ka kohë që ka marrë në bazë të vendimit të Brukselit pa, që vetëm thjesht duhet ta ligjëronte. Do në është një procedurë që është e tutshme për vendin tonë që ne shqyrë që reagoi Brukseli sepse ne do e këshim bërë 21 janarin,
doli vendimi, u bë dhe redaktimi i tij, do unë e kam ndjekur për tjera arsye si vendim, pritet thjesht që të protokollohet dhe të nisej për në SPAK. Tashmë kemi 3 ditë koincidoi rastësisht në të njëjtën periudhë ku u arrestua dhe ish ministri i Partisë Socialiste zoti Ilir Beqaj, që të dilte edhe pjesa e 20 janarit. Nuk po e hy nën tekstin që unë vetë dyshova, por mendoj që tashmë, pavarësisht se personat i dorës së dytë janë dënuar, disa janë fshehur dhe quhet sikur është hetuar, ka qenë një rastësi, nuk është për të thënë, sepse çështja është tragjike, po është për të thënë, është një rastësi e mirë që pikërisht për Aleksnikën nuk është bërë hetimi, pasi familja e vet nuk ka dashur në asnjë moment të dëmsh përblehet, por ka kërkuar me këmbgulje të vijën para përgjegjësisë të përgjegjësit. Përgjegjësit kryesor që ne kemi parë edhe në ditën që ndodhi ajo gjë, ka qenë Berisha dhe Lulzim Basha. Domthonë ata ndahen për konflikte politike, por bashkohen prapë për tragjeditë që kanë shkaktuar. Biles, po të shikosh këtën me një analist të imët, i kupton shumë mirë që pse Basha në këtë 3 vjeçar që u shkëput nga Berisha nuk arriti të sulmonte atin e tij politik, pikërisht sepse Bashk, unë kam thënë disa herë, kanë skelete në sertar, kanë sekretet njëri tjetrit, jo vetëm për vrasje që me sa dim ne në historinë e Shqipërisë 3 vjeçare për Berishën s'ka asnjë çmim jeta e shqiptarëve, kemi parë që gjithmonë për të mbajtur pushtetin nuk i është dhimbësur jeta e shqiptarëve, por po shikojmë që edhe Basha pak a shumë ka qenë ministri i brendshëm në asaj periudhe, pavarësisht se mburet poshtë lart thotë unë solla NATO, unë bëra hoqja viza etj etj, ai ka shumë kusure para shqiptarëve siç është 20 janari. Për të prekur edhe diçka tjetër në lidhje me atë se çfarë Dumani ka folur me gazetarët sot. Një tjetër çështje është se lidhen gjitha me politikën këto. Pa. Zoti Meta dhe zonja Kryemadhi bashkohen në thonjza nga SPAK-u, po gjithsesi nuk ka pranuar të japi komente zoti Dumani, sepse thot që janë sekretet i morë. Zoti Dumani është pyetur dhe për fyret që lëshon Ilir Meta ndaj tij dhe ai ka thënë që sepse kam folur me gazetarë që kanë qenë brenda në takim dhe ka thënë që nuk më bëjnë fare përshtypje dhe do vazhdoj punën. Kurse për lidhje me këtë çift ka thënë që janë në hetim. Janë në hetim, ata pavarësisht se kanë shfaqur para shqiptarëve divorcin e tyre për arsye politike, pasurit dhe gjithë rrugtimin e tyre deri më tash e kanë bërë bashkë dhe përgjegjësia është e përbashkët. Hetimi është për çfarë kanë pasur ata që tani e tutje, nuk shikohet që tani e më përpara, nuk shikohet çfarë kanë ata mbas hetimit. Në fakt kur thua no comment, ke dhënë një koment mjaft fort. Patjetër, ka diçka shumë fort që po hetohet, po. Unë mendoj që ajo është shumë e fortë. Biles, unë në dosje apo jo? Unë dua të ndaj diçka me ju, shumë shkurtimisht, që dyshoj për diçka më të që është dikush që i qëndis orientimi e këti qifti. Kur ka dalë Monika Kryemadhi për para 3 javësh nga zyrat e SPAK-u dhe shpyetur, i ka ftuar të gjithë këto gazetarët e Kronikës për një kafe informale dhe kur e kam pyetur këto për çështjen e pasurisë, kjo ka mbajtur linjën e Metës, që ka thënë që po, është e vërtet, ja marrë unë me pasuri dhe me lekët, nuk është marrë Meta. Edhe Meta, pavarësisht se përpiqet gjëja her pas here ta siluroj, ish gruan e tij në thonjza, megjithëse ka akoma për sa kohë s'ka dalë vendimi i gjykatës, duke thënë që është marrë ajo me pasuri dhe me lekët. Unë shikoj që ka një koordinim të tyre, pasi ne dim shumë mirë që ata më shumë i ka bashkuar pasuria sesa morali i një çifti bashkëtor. Mirë, të shojmë se çfarë do të ndodhë në vijim, besoj do të ketë të reja, SPAK-u është në lëvizje gjatë gjithë kohës me çështjet ndryshme. Ata ndosha mund të përpiqen që zonja Monika t'i marrë gjithë kusuret dhe Meta t'ia hedhë siç ia hedh gjithmonë për procedurë, sepse ashtu lloj burreci politik është. Mirë, të falenderoj që ishe në studio edhe sot. Faleminderit. Pas humbjes së vulës së Partisë Demokratike, Lulzim Basha po braktiset edhe nga ish mbështetësit e tij që nuk i bashkohen PD-së, drejtuar nga Berisha, ata po bëhen bashkë për një lëvizje të re pa Bashën kryetar, të quajtur Iniciativa Demokratike. Nismëtarët e kësaj lëvizje të paralajmëruar që në vitin 2021 thonë ndërkaq se Basha po zvarrit partinë e re që premtoi dhe më në fund do të jetë sërish në partinë e Berishës për të qenë deputet. Daljet e fundit të Lulzim Bashës pothuajse braktisur nga ata që e mbështetën një vit më parë në rikthimin e katërt të tij
nuk kanë qenë rastësore as pak apo të lidhur me verën e nxehtë. Në fakt, brenda grupimit të tij po lind një lëvizje e re që sposton Bashën kryetar, e madje aktualisht po distancohen prej tij qartaze. Burime nga ky grup pohuan për ABC News se këtë javë do të bëhet publike një nisma e re që do të quhet Lëvizja Iniciativa Demokratike ose IDE. Kjo është një iniciativë e dëgjuar për herë të parë në 2021-shin, por që u zbe dhe si çdoket është momenti për të ridalë në skenë, në kushtet kur Lulzim Basha është duke zvaritur hapin e tij të ardhshëm, pasi humbi vulën e PD-s më 11 qershor. Pjesë e kësaj lëvizjeje të re, siç mësoi ABC News, janë një pjesë e antarëve të kryesisë së Bashës, nisur prej numrit 2 të tij, Enkelejde Libeaj. Më pas, Rezart Klupi që drejtoi betejën në gjykatë për vulën së bashku me Indrit Sefën, Roland Bejko, Fatbardh Kadili, antar i Këshillit Kombëtar, e gjithashtu Edvin Kulluri, e të tjerë. Kjo lëvizje synohet që më pas të regjistrohet si parti politike për 2025-ën. Qëllimi final i tij është që mund siç duke mbajtur zvarr këtë grup, ta çojë deri në finse na erdhën zgjedhjet, shumë pak muaj na ndajnë, ta çojë si një rrym, ti themi, atje ku është pjesa tjetër e Partisë Demokratike, pra me fjalë të shkrihet totalisht dhe të shërbejë ati me cilin bën dillin që është në fillim. Kjo duket arsye kryesore për këtë lëvizje dhe anti Berisha dhe anti Basha, që ka dhe mbështetësit e saj të parë publik, siç është dhe Edmond Trako, themelues i PD-s dhe antar i saj që prej 90-s. Bashkëpunimi midis tyre nuk është i sotmi, ka nisur qysh para se të shpalleshe në ngrata, ka qenë një dill, një marrëveshje që si do të menaxhojmë këto dy copëza të PD-s. Sipas tij ka shumë nga ata demokratë që nuk shkojnë tek Berisha dhe as do të qëndrojnë tek Basha. Me qindra, me mos të me mira, demokratë, që me zi presin që të kenë një lëvizje të re, një iniciativë të re, demokratike, pa Berishë dhe pa Bashë. Basha vetë vion njoftimet e pakta si kryetar i grupimit të demokratëve euroatlantik, por që zvaritja këto javë të një vendimi që do të plotëson të kërkesat e njerëzve rreth tij, ka bërë që ata do distancohen. Trako thot ndërkohë që ky do të jetë fati i Bashës në fund të gjithë këtyre zhvillimeve. Me parti apo pa parti, unë e shoh të kthehet përsëri atje ku e nisi, pra të kthehet edhe një herë te baba, i cili s'është çudi që në fund fare mund t'i rezervojë në ato listat që do pjesën e mbyllur të listave, t'i rezervojë një vend djalit dhe ta fut deputet, se kaq është synimi kryesor i Lulzim Bashës, të arritë të futet në parlament. Në takimet e fundit Lulzim Basha shpar vetëm në mbështetjen e dy deputetëve, Arbi Agalliu dhe Oriola Pampuri. Të tjerët janë distancuar e po marrin kohë në pritje të një vendimi. Iniciativa e re që po lind në këtë grupim pritet të shkaktojë lëvizje të reja, e ndoshta dhe një përgjigje për të ndarë nga Lulzim Basha. Mbrim në fund të hapësirës informative këtu, ndërkohë detajet e zhvillimeve kryesore nga vendi, rajoni dhe bota i gjeni dhe në faqen tonë të internetit abcnews.al. Pas një hapësire të shkurtër vjen Sport Center me Nertan Priftin. Bashkë mirupafshim.